Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me emisionin Zëri Politik, emision special sonte dedikuar pikërisht ardhes ministrit të Shqipërisë. Ministër, jo nga gjithë të tjerat që na kanë vizituar kësaj herë, ky ministër vjen diçka konkret që kishte gjatë tërë ditës së takimeve të tjera. Sonte me mua është edhe ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis të Republikës së Shqipërisë, zotri Erjon Veliaj. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirë të gjet, falenderoj shumë për ftesën. Faleminderit. Gjithashtu drejtori i Institutit Kosovar për kërkimet dhe zhvillimet politike, zotri Ilir Deta, njëkohësisht edhe kritik nga qeveria. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirë të gjej, faleminderit shumë ftesën. Dhe drejtori i Liberta Institut në Maqedoni apo Shkup, zotri Edmond Ademi, mirëmbrëma dhe ju mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Dhe gjithashtu edhe kryetari i Këshillit për të Drejtat e Njeriut në Preshev, zotri Belzim Gamberi, mirëmbrëma dhe ju. Faleminderit edhe një herë që gjetët kohë pas agjendës së ngjeshur për juve. Faleminderit që ishit erdhur në televizionin e radios dhe të jeni më afër qytetarëve. Faleminderit edhe një herë. Zotri ministër apo të drejtohem zotri Veliu, për shkak se qytetarët e Luginës Preshevës njohin edhe si Erjoni i shoqërisë civile. Erjoni është më mirë. Erjoni. Atëherë zotri Erjon, për të parë qeveria Qeveria e Shqipërisë bën një investim të drejtë për drejtë për Luginën konkretisht kësaj here për festivalin edhe për foto. Çka nuk kupton kjo dhe nuk kupton që Shqipëria tani më ka filluar të mendojë ndryshe për Luginën e Preshevës, më konkret për Luginën e Preshevës. Shqipëria është një nocion shumë i madh. Ne profesojmë vetëm një pjesë vogël të Shqipërisë që është qeveria. Kështu që në fakt kemi dashëmi një qeveri që drejton me shembull, jo që drejton me fjalë. Ka qenë porosia e kryeministit të vendit që të mbajmë premtimet që kemi dhënë, jo vetëm ato që kemi dhënë për fushatën në Shqipëri, por premtimet që kemi dhënë kudo ku kemi takuar shqiptar. Dhe një nga vendet ku kemi qenë shpesh me ekspozitën e flamujve dhe me aktivitete të tjera ka qenë Preshevë dhe kemi bërë disa premtime konkrete. Kemi premtuar që do të ndihmojmë shkollat dhe bëm këtë vitin e kaluar kur ishin festat e fundit vitit. Kemi premtuar që do të fillojmë të bëjmë më shumë aktivitete me të rinjtë, kryesisht për të lidhur ata. Distanca në fakt fizike është shumë herë më e vogël se distanca mendore që kemi me njëri tjetrin kur i konsiderojmë vendet edhe problemet shumë larg për dëshmërisë tonë, në fakt janë shumë afër. Tirana sot është një shtëpi e studentëve preshevare, ashtu është dhe Prishtina. Sot me procesin e liberalizimit të vizave, me procesin e shuarjes kufive, në investimet në infrastrukturë, Prishtina është shumë afër me Tiranë, Preshevë është gjithashtu më afër. Kështu që në këtë sens kemi dashur të bëjmë premtime konkrete për çështje konkrete, për të kontribuar jo më shumë në rregullimin e historive të kaluarës, por në investimin e gjërave të tashmes. Kështu që ky është një projekt simbolik, më shumë për të treguar që Shqipëria e gjeneratës tjetër mendon përtej mureve të veta, përtej asaj përditshmërisë së Shqipërisë. Më vjen shumë mirë që ky aktivitet i paraprin vizitës kryeministit Ramës së shpejti në Luginë. Po, kur jemi te ky, doja të bisedojmë, thatë më herët se zotëri kryeministri Edi Rama ishte më herët si pjesë e opozitës në atë kohë, domethënë dha premtimet si, për pas kësaj që keni investuar në këtë fushë, cili është vizioni i kësaj qeverie për të ardhmen e Luginës Preshevës, duke përjashtu ato selamet që kemi marrë gjithmonë nga qeveritë tjera Shqipërisë. Tani a kemi një të fala konkret? Patjetër. Falenderoj për pyetjen shumë të trotshtë. Drejt për drejt. Ne kemi një propozim konkret kryeministrit për të buxhetuar për maternitetin e Preshevës. Ne gjykojmë që shumë e rëndësishme që të kujtojmë të kaluarën, po që të fillojmë përgatitjet për të ardhmen. Edhe e ardhmja më konkrete është ata që lindin nesër. Kështu që në këtë sens, shumë e rëndësishme që qytetarët e rinj të Preshevës të kenë certifikatën e tyre që kanë lindur në Preshevë, që mami dhe mjek të Preshevës i kanë thonë mirë se erdhën në jetë, që prindit mos duhet u thonë 50-70 kilometra në maternitetin më të afërt. Kështu që në këtë sens, kjo është diçka konkrete. Sot kemi pasur një takim shumë të mirë bashkë me tre kolegët, me aktivistë shoqërisë civile, që në thelb kanë ide të cilat nuk kushtojnë shumë, po kushtojnë vetëm sa një ide e mirë. Edhe kanë pasur shumë ide të mira që në thelb kërkojnë që të shkëmbehemi më shumë me njëri tjetrin. Kërkojmë që ato asete eksperte që kemi t'i përdorim në maksimum mes njëri tjetrit. Sot burimet financiare janë shumë të kufizuara, po burimet e kreativitetit nuk janë të kufizuara. Kështu që në këtë sens sot më shumë kemi folur për ide kreative që kushtojnë pak sesa për buxhete me 9-0 të cilat nuk gjenden kurrë. Dhe në këtë sens un jam deputet në Gjirokastër. Në Gjirokastër ka një traditë shumë të mirë
nuk e di si e thoni këtë, po kur dikush është nikoqir. Nikoqir quhet dikush që mundohet me shumë pak të ketë mundësi të prodhoj shumë. Ka pasur një film shumë i famshëm, Apollo 13. Edhe në atë film ekziston një skena më dramatike e filmit, kur këta kanë ngelën hën, edhe po mbushet ajo kapsula hënore me dioksid karbonit, e këta s'po dinë si me e filtru. Edhe është shpreh e famshme ku e marrin atë bazën e anijeve kozmike në Houston, e thonë Houston kemi i problem. Edhe se kanë ngel pa oksigjen. Edhe mblidhen kokat më të mëdha të NASA-s. Edhe ai drejtuesi hedh në tavolinë një tub, një dy kutia, një sferike, një kub që nuk futeshin kënjë në tjetër dhe tha kaq mjete kanë aty sipër, tha, duhet me i vënë bashk me filtru ari. E nëse i gjen një zgjidhje, diçka kishin edhe do një kështu ngjic. Edhe ja transmetojnë atyre zgjidhjen dhe shpëtojnë jetën. Çfarë ilustron historia? Historia është këto janë mjetet që ne kemi. Pra duhet me i sjell oksigjen luginës apo marrëdhënieve me shqiptarët në Maqedoni ose në Brishtinë me këto mjete që kemi, po me kreativitet më të lartë se ç'kemi bërë deri tash. Edhe nëse buxhetet prej ekonomisë vështirë dhe të rëndume ende nuk i kemi të justifikojnë shpeza të larta, mund të kemi ide të mira ku vetë duke i vënë kutitë, sferat e tubat që na lidhin me njëra tjetrën në një mënyrë që përfitojmë sa më shumë, ky lloj kreativiteti i them që ka ardhur me këtë qasje të re të qeverisë dhe të kryeministit Rama, po edhe të aktorëve të tjerë. Unë besoj që kjo nuk është një valle solo. Shqyr në Shqipëri i kemi krejt vallëzimet me shumë vet. Kështu që në këtë sens ky është një vallëzim që duhet me u lut me shumë vet. Qeveria është një faktor, por jo i vetmi. Shoqëria civile është një faktor. Institutet studimit janë faktorë që tregojnë për ide që kanë funksionuar gjithë që ne mundemi me adoptu. Edhe aktivist drejtave të njerëzit, ai kujtesa konstante që diçka nuk është mirë dhe duhet me rregullu. Pse ndonjëherë bëhemi pajtohemi me të keqen, pajtohemi me të padrejtën se themi s'pa ndryshoj dot po kryer punën time. Kështu që kemi nevojë që të gjithë ti majmë durët në këtë vallë të interesave tonë. Po. Faleminderit zotri Rion, më pëlqej kjo modestia për shkak se unë sot po të shoh më shumë në atë aspektin tjetër jot ministrit për ato dhe po drejtohena më bukfal pyetje. Zotri Deda Iliri. Këtu njëf njësi Deda për shkak se Deda nuk kemi këto. Po nëse Iliri, zotri Ilir, bisedum me ministrin dhe Rionin njëkohësisht për theksoj edhe të mor një shembull gjitha këto kokat shqiptare që të cilat ne si Luginë Preshevës gjithmonë shohim nga të mëdhejt janë qeveritë shqiptare ajo e Shqipërisë dhe Kosovës. Si shef këto dy shtete kundrejt Luginës Preshevës, këtij territori tani më herë të harruar, herë kujtuar. Po unë mendoj që është shumë pozitive që qeveria e re e Shqipërisë me të vërtetë bëdon me veprue mos me fol shumë. Dhe ato që ka përsho është një loj politike nacionale bashkohore, jo me folklorizma patriotik që nështë ta na pëlqenë me indëgju, po me veprim konkret. Mendoj që nuk duhet me vetë faktin që qeveria e re po interesohet edhe po tregon nga dishmëri, dhe më thonë konkrete me ndihmu, është hap shumë i madhe dhe i mjaftu shumë. E tash të edit popullin tonë, na tash dojmë ma shumë me kërku, e nuk ish dasht, sepse Shqipëria ka sfidat veta, edhe nuk mundemi tash na me rëndu me kërku ma shumë, se sa që munden, po me vetë faktin që ka vullnet, dhe me ash mundësi po mundot me ndimu, është mjaft. Edhe duhet me ndiku edhe të qeveria në Kosovë, që me u hek prej folklorizmit, kotë masikoti i cili është të na njetë publike, edhe me ndihmu shumë ma shumë Preshevën, sepse Kosovës edhe i takon me ndihmu ma shumë Luginën, se na jemi të lidhun në mënyrë organike. Edhe kemi qenë të pandam gjatë kësaj kohë, është lidhja shumë e madhe e familjeve, na kemi shumë njerëz për Luginës që kanë ardhë me jetu në Kosovë, edhe përdalim, për nuk është veç situata, është edhe Kosova ka mundësi ma shumë e indihmu Luginës, edhe mendimin e cila vjen edhe për Shqipëris, bëhet një loj
ajde që shme thonë, nacionalizëm evropian, bashkohor, pa patetik, kështu ashtu, sepse patetika edhe folklorizmi na ka pru në këtë pikë cëllën jemi sot. Unë mendoj që nuk mundemi me mendu për luginë në fazë 1-2-3 vjeqare, po du të me mendu pak ma gjatë, të dhe ma parasysh që nuk është situata e letë, ju jeni të shtypun për i Beogradit në mënyrë konstante edhe të pandihmum për i Prishtinës. E kjo du të me ndryshu. Rasti konkret është mbledhja e dy qeverive shqiptare mas gjedhjeve, ku kishte me qenë shumë mirë në qofë se u theqët si të politikë të Luginës, e dërgojnë një kërkes të të dy qeverit konkrete edhe me shifra sa duhet me undihmu, për të njëtën ko duhet me egzistu dhe një mobilitet politik pak maj malë në Luginë. Nuk është Lugina vetëm politika komunale, po shkrit popullion që jeton këtu edhe cili fatkesisht është tu shku, e na nuk mujmë me ja leju vetës në shekullin listenit një kësiloj pastrimi etnik edhe një parasyve të tonë me nëndodhë diçka e tilë, bol kemi pas gjana tila në histori, cilat ishtë dash me mësu, pre cilave ishim dash me mësu. Edhe unë e di që gjithë syte Luginës jënë kahë Prishtina dhe kahë Tirana, po duhet pak edhe me u shiku këtu. Çka mundet me bo shqiptarët në Luginë pa Prishtinë edhe pa Tiranë, çka munden me bo me Prishtinë e me Tiranë? E ju do thoni se këtu nuk janë të mundu liderët tanë të bëjnë pa Prishtinë e Tiranë? Po nuk po du, nuk po du me udhëhecit e Luginës kanë shpresu shumë edhe kanë prit shumë prej Prishtinës. Nuk ka kur gjo keq që kanë prit, po ka kalu një kohë e gjatë edhe mas një kohë ajo pritshmëri është nështë edhe pak e pa bazë, sepse një herë mund është mu mashtru, dy herë mund është mu mashtru, po herë në tretë nuk ishe dashtë mu mashtru. E te këtu ka ndodhë jo një herë, po me qindrë herë. E tash duhet me dalë në rafsh ma racional në kërkim të hapave emergjent, se këtu ka nevoj për një loj emergjenset në dihmës, që ka mundemi nga pri Kosovës, edhe dy me sensibilizu qashtje në Luginës në mënyrë racionale në Evropë, në prak të fillimit negociatave për antarësim atë Serbisë në janarë. Për du të me qenë shumë racionale, dhe me thonë nuk mundet me qenë e njejtë si për para diskursi, gjana, du të me ndryshu, pa aty mundet me pas shumë ndimë për i gjithëve, ma mërmendje. Po, falemderit, zotë i lirë, zotë i ademi, ju, ose Edmond, paka shumë shqiptarët e Maqedonisë dhe shqiptarët e Preshevës, jo që mund të gëzoni edhe jo dhe ne se kemi drejta shumë, me gjithë se jemi në numër në dalim, për dalim nga shqiptarët e Maqedonisë, si e shqipni ju reagimin e shtetit shqiptarë të një më qeveri e re, që mos ta ngarkojmë dështë me shumë obligimi, por kemi një qeveri pak më të plakur, Kosovës kundrejt shqiptarëve të Maqedonisë, sa janë të interesuar, ku thadë zdo liri pak marët se është ai folklori si dikur më herët që ndezi shkupi me atë folklori dhe pastaj hupi? Është fakt se me ardhjën e qeverisë re në Shqipëri, edhe atë thashë dhe në takimin që patëm me forumet e organizatës jo qeveritare dhe forumeve rinore të partive politike, fakti që Kryeministri i ri shqiptar Edi Rama gjatë fjalimit në kuvendin e Kosovës ishte në fakt kishte plot mesazhe, jo vetëm për Kosovën, por edhe për aspektin e rajonal, edhe mesazhi kyç ishte jo vetëm për Kosovën, por edhe të tjerë, se Shqipëria këtë radhë, kjo qeveri nuk vjen me të vazhdoj traditën e folklorizmave patriotike, si që ishim si zakonisht, mirë po, vjen për të kriju një partneritet strategjik edhe me shtetin e Kosovës, por edhe me gjithë shqiptarët që jetojnë në për jashta kufive politik apo administrativ, si do të thosh. Për
Përndryshim nga shqiptarët e Luginës Preshevës, që ndoshta më tepër syt i kanë pas nga Prishtina, shqiptarët e Maqedonisë më tepër i kanë pas syt nga Tirana, edhe vet fakti që një qeveri, qeveria e re tash ka një qasje komplet ndryshe nga jo që ishtë më parë. Unë e bazoj këtë në faktin që kryeministri ri vizitat e para që i ka pas si kryeministr në pozit, ka qenë rajonit, më thënë, ishte në Kosovë, ishte në Maltëzi, ishte në Maqedoni, tash ministri i paralajmëruar edhe vizitën e, dhe më thënë, vetë fakti ka të regon një qasje komplet ndryshe. Atë që thamë, mos flasim tash me zerot edhe me numrat se sa do investohet të ndej apo këndej edhe vizavi edhe shqiptarve në Maqedoni, ajo që është me rëndësi është që qeveria e re shqiptare jep një mesazh jo vetëm shqiptarve jashtë kufive, por edhe bashkëbiseduesve në institucioneve ku në rastin konkret këtu në Luginës, Preshevës dhe të Maqedonisë se ka një qasje komplet ndryshe për shqiptarët, është ende qeveria si ka edhe 100 ditët e para. Besoj se ka hapësirë dhe për më tepër, mirë po, nuk është vetëm qeveria e Shqipërisë ajo që duhet na pyese çka ju duhet për të bërë, po edhe ne si shqiptarët Maqedonisë, po edhe ju si shqiptarë Luginës, Preshevës, kryem një ide se çka mund ne sparit bëjmë vetë, e mandej ndoshta edhe në bashkëpunim me Tiranën, pa edhe me Prishtinën, që të realizohen ato qëllime që i kemi si për si rezultat, si që dëshirojmë të arrijmë si rezultat përfundimtar. Është një rrugë jo e lehtë, besoj, është një rrugë jo pak e gjatë, mirë po me një bashkëpunim për bashkët, atë që e thashe ma herët, është pak si ironike, tash të flasim për integrime evropiane, rajon shqiptarve, Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, apo Serbisë, kur vetë ne shoqëritë tona, flasë shoqëria shqiptare, jo vetëm ajo e Shqipërisë, po e Kosovës, e Maqedonisë, Malit, Zipë, e Luginës, nuk bashkëpunojmë nivellet ndryshme, qoftë edhe ato matë vogla, në artikulimin dhe përcaktimin e asaj që duam ne si shoqëri dhe si popull, si komp të arrim. Do të thënë bashkëpunimi i përbashkët përmbrenda është gjithsesi i rëndësishëm. Po, faleminderit. Zotëri Belizim, doja të ndalim këtu tek politikanët e Preshevës në raport me Tiranën dhe Prishtinën, sa kanë bërë këta për të qenë më të lidhur me këto dy shtete ose me këto dy qeveri që janë në Tiranë dhe Preshevë, dhe ku tham pak më herët, Tirana tani më ka dhënë mesazhin harrojmë të kalumën, fillojmë me të ardhmen. Do të thonë pa për folklor. Mendoj që s'pari nuk po m'pëlqen ajo frima që po ndërtojmë në vetë Luginë, frima e viktimës, e një defetizmi apo fatalizmi që nuk besoj që kontribon për t'i përmbytur gjërat në aspekt pozitiv. Ajo që unë mendoj që sot duhet ta shfrytëzojmë dashka është një rritje e vullnetit së pari e Tiranës zyrtare për të trajtuar çështjen e shqiptarëve jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, në këtë rast Preshevës, dhe Bujanosit dhe Medvedit. Pavarësisht se sa mund duket simbolike, unë mendoj që megjithatë është një rëndësi shumë e madhe që një ministër, pavarësisht agjendës shumë të stërngarkuar që mund ta ketë apo një autor zyrtar tjetër i qeverisë, vjen në Preshevë në vizitë për të dëgjuar kërkesat që duket shumë normale, është shumë normale. Por në anën tjetër unë mendoj se kjo reflekton edhe një çështje, një mangësi tonë. Është e pafalshme që sot ka zyrtar qeveritar në Tiranë apo në Prishtinë që nuk kanë informata për Luginën. Kjo është defekti jonë, kjo është mangësia jonë. Sepse pavarësisht sa ka mund të ketë interesim Prishtina dhe Tirana zyrtare të interesojnë për shqiptarët në Luginë apo në Maqedoni, kudo qoftë që ndërkundë për botë, është detyra jonë që të informojmë dhe të krijojmë mekanizma që tërkohën të informohet Prishtina dhe Tirana për djenjën, për shifrat, për statistikat. E kjo unë mendoj që edhe kjo ftesa 28 nëntorit që ka ndërmarë qeveria shqiptare me rasin e konferensës barë komptare,
do të ishte mirë që shfrytëzohet për të krijuar mekanizma që do të funksiononin të ardhmen të komunikimit edhe ndërveprimit institucional. Sepse po të shikosh, neve nuk është shumë e logjikshme edhe tërkohon të kërkojmë për Tiranës dhe Prishtinës hapen një zyre për Preshevë, Tiranë, Prishtinë, apo në Prishtinë, sepse kjo nuk kushton shumë. Pavarësisht që ne kemi problemet më të mëdha financiare, janë disa zyra koordinuese që ne kemi në mundër të krijojmë Tiranë, Prishtinë, dhe që vetë qeveritë shqiptare, respektive e Kosovës, të kenë një adresë institucionale në Prishtinë dhe në Tiranë, të përfaqësojnë institucionet e Luginës Preshevës dhe tërkohon janë në bashkëveprim dhe në bashkërendim me qeveritë. Prandaj unë pavarësisht vullnetave që janë, mendoj që është në rritjen Tiranë dhe që në Prishtinë si zakonisht është në një logjikë më shumë të harresës, mendoj që edhe ne këtu duhet të organizohemi më shumë, që të krijojmë mekanizma më shumë për qeveritë në Prishtinë edhe në Tiranë, edhe ta shfrytëzojmë këtë vullnet politik. Se ne mund të themi çka do, po kjo vullnet politik i ri i Tiranës, unë përveç asaj anës moderne, politik bërjes moderne, mendoj, që e tha edhe Iliri, nacionalizmit evropian të quajmë kështu, mendoj që duhet të shfrytëzojmë më shumë. Sot kemi njerëz në Tiranë, spaku nga qeveria shqiptare që tregojnë interesim për Preshevën, Bujanosin dhe Medvegjen, tash është edhe ne të kryejmë detyrat tona të shtëpisë. Shpresojmë të ardhmen që do të kemi edhe në Prishtinë, por është çështje organizimi. Po. Faleminderit. Do drejtohem tani si ministër, zotëri ministër. Ndëgjova një batut sot gjatë takimit tuaj që kishin në trupin koordinues dhe më pëlqej si batut, thatë se prezenca juaj së arë që vini në Preshevë në sjellin Shivin. Shive është pjesë e bereqetit, kjo më pëlqej shumë. A do të presni një bereqet tani nga qeveria juaj nga ana politike, thatë në atë anën investive, sigurisht se ato vinë gjithmonë me radhë, sepse bëhet një investim në një shtet këtë tjetër dhe sigurisht me marrëveshje. Tani, presni një bereqet nga qeveria juaj, me gjithë se edhe dhe ramën të kemi edhe shumë shpejt në Serbi. Okay. Unë them që për te i batutës, ne duhet me definu të paktën këtë bised, qëfar e qymë në breqet, ose qëfar e qymë në mirëqenje, me që e drejtoj një institucion që e ka jemi në mirëqenje të sociale. Unë them që ne duhet me përdor të njëtin mas, njëtin kut, që e përdorim edhe në Durës, edhe në Fjerë, edhe në Ferizaj, edhe në Prishtinë, edhe në Tetov, edhe në Gosivar, edhe në Preshev, edhe në Bujanovcë. Çfarë do thot? Pra duhet me përdor një standard që vlen kudo. Unë them standardi sa njerëz janë të punësum, është një standard që është një monedhë që kudo me të njëjtën mënyrë matet. Pra sa veta e kanë një punë. Sa lekë i kanë njerëzit në xhep, është një lloj standard. Ajo që ne e quajmë GDP për capita të ardhurat për frym. Duhet me përdor këtë standard me mat bereqetin dhe me mat kontributin. Sa vite shkolli ka një fëmijë tipik shqiptar? Në secilin prej këtyre qyteteve dhe shteteve, ky është i njëjti standard, është i njëjti në gjithë botën. Kështu që propozimi ynë ka qenë tash duhet me kalu deklarata për orë ose deklarata për muaj nuk është më standard që mat integrimin ose që mat kontributin. Do është harxhim kohe. Kështu që për të kthyer asaj batute, për ne bereqet përkthehet në këtë mënyrë mati. Pra do të kemi bereqet në qofë se në fund këtij procesi, 4 vjeçari ynë i mandatit apo çdo vit, ne do të kemi më shumë të rinj që e kanë mbaruar universitetin, që e kanë gjetë një punë, më shumë njerëz që i punojnë tokën e tyre, më shumë investime që kanë ardhur në Luginë, më shumë shkëmbime të të rinjve që kanë shku, e kanë ardhur për njëri tjetër për të njoftë më shumë, për mos qenë si brezi i prindërve tan, për maman time ka vajt vjet për pavarësinë Kosovë për herë të parë. Më brezi prindërve tanë që nuk kishin mundësi me u thu dhe që kufit ishtin diçka mistike e pa imaginushme për të ka përcy, ka shku. Kështu që në këtë sens, apo përdorim këtë liri që kemi për të përkthyer këto arritje, në këtë lloj bereqetit. Kështu që jemi një qeveri që jemi drejtu drejt rezultateve dhe me prodhu diçka konkrete. Nëse në fund këti viti, ne nuk kemi prodhu më shumë aktivitetet si kjo sotmi, më shumë diplomime dhe bursa për të rinë tanë, më shumë vendet punës dhe më shumë lek apo pare në gjepë se cilit të komunitetit shqiptaris në Balkan, atërë s'ka qenë bereqet. Kështu që në këtë sens, kështu duhet me fillu me matë mënyrën. Gjithë këto historit e tjera, Asa Buja ka thona jetë batut, ky bashkë patriot i matë, se ky ja ka këthy ati, kjo është kotë. S'ka asnjë të mirë materiale ose sociale ose shpirtërore në jetën e njerëzve.
Kështu që po ta kthejm fokusin ke njerëzit. Në fund fundit secili është për, është këtu sot se o votohet nga njerëzit, o shihet nga njerëzit, o lexohet nga njerëzit, o organizohet nga njerëzit. Kështu që në këtë sens duhet më kthyn origjinë të arsyes pse ne merremi me këtë punë që merrem. Edhe unë besoj që një politik që drejtohet drejt rezultateve i ka shanse më të mëdha për Bereshet në atë kuptim që ju e kishit pyetjen. Po, faleminderit shumë. Kur jemi tek kufit, tha ministri tek kufit se sot i kemi të hapur, mirë po e kemi një qeveri që në Maqedoni që janë shqiptarët pjesë e qeverisë dashë pa dashë. Në qoftë se nuk janë ata, nuk janë ekziston, nuk ekziston atë qeveria. Si e mendon këtë raportin Preshev Maqedoni ose takim liderësh mes partive shqiptare që janë atje dhe Preshev se sot e kemi një kufi që gjithmonë kur bëjmë në fushat këndej nuk e di ka ana tjetër. Këndej e përmend dhe hapim çdo ditë jendojm Chelsea dhe pastaj i mbyllmi. Si e vlerësoni kët? Po, si zakonisht fushatat gjithmonë ato fushatat parazgjedhore sa i takon bashkëpunimeve për te kufirit gjithmonë kanë qenë tema jo e hapim kufirin, jo hapim kalim të ri kufitare kështu me radhë. Dhe as si zakonisht mbas fushatës ose 4 vitit të ashme është haru. Tash, sinqerisht, unë nuk i di kontaktet e liderve politik shqiptar të Maqedonisë me liderët politik Preshevës, edhe nuk e di se sa janë ato intenzive dhe cili është niveli tjere. Mirë po, mbetet përshtypja se nuk ka të pak të në të une personalisht, se nuk ka një përshtypja edhe atë që e përmendëm edhe në një bisedjo firmale, se është 5 km piku firit kur hysh prej Shkupit, praktikisht prej Maqedonisë, Preshevë është, dhe më thanë, në një prej Shkupit, nëse zgaboj, në një distancë ajrore prej edhe 12 kilometre, edhe mos ketë një komunikim intenziv në drejtim, është gabim. Prandaj them, ndoshta fajet janë të dy anët, ndoshta me që s'kemi informatat sakta se në cilin nivel shkon bashkëpunim, me gjithë atë, në qovë se ka koordinim edhe në aspektin e partive politike shqiptare andaj, edhe kandaj edhe pse themi realisht është rand me që edhe përmrenda politikës shqiptare në Maqedoni, duhet vje kryeministri Edi Rama, që t'i ule dy liderët politik shqiptar me një tavolin për bisedu për çështje strategjike, nuk flas për dallime politike që ekzistojnë. Edhe kjo tregon se nivelin e bashkëpunimit politikës shqiptare përmbrenda flas tash për Maqedoninë. Domethënë derisa s'ke komunikim dhe bashkëpunim për çështje strategjike, nuk mund presësh nga ai lider politik apo nga ajo strukturë politike që ngrej zorin apo bëj marr vendime që do të ketë ndoshta efekt pak më rajonal. Kështu që kështu prandaj thash edhe në pyetjen e parë se para ne mes veti duhet pastrojmë do gjëna se ku e duam të shohim vetveten, e mandej me një koncept qartë dhe me vizion qartë mund të drejtohemi erionit apo qeverisë në përgjithësi edhe qeverisë për Kosovës se në çfarë mënyre mund bashkëpunojmë dhe kush sa mundet ndihmojnë sferat ndryshme që te kalohet kjo situatë veçarisht. Unë dhe më besoj se shqiptarët e Luginës Preshevës janë shumë në një pozicion më të rëndë si pjesë e kombit shqiptar në komparacion me shqiptarët e Malit Zi apo edhe shqiptarët e Maqedonisë. Po, faleminderit. Kur ishim tek shqiptarët e Luginës Preshevës, tani më vesh ai që është qartë nuk e shef se ku janë shqiptarët e Luginës Preshevës. Do doja një herë për herë të parë ndoshta në këtë emision tim ta ndëgjoj nga ju përpas deklaratave të shumta që kam dëgjuar me gjithashtu edhe debatin me Ivica Dačić. Zotri Ilir, çfarë mendoni rreth takimeve që bëhen Prishtinë Beograd? A mund ta quani ju se viktimë e këtyre takimeve është Lugina Preshevës dhe nuk janë përfill duke arru ndoshta që janë ekzistus ata atje, këtu në fakt në Luginë Preshevës dhe nuk i kam përfil qeveria ku jeton ti. Pse kur i ka përfil Luginën e Preshevës, mas luftës në Preshevë, qeveria Kosovës që është dasht me pritë që në Bruxelles me i përfil. Që ato po thomë, pritjet e juja
fatkeqësisht kanë qenë qasht mdhaja të menu që njerës politikanët në Kosovë mushën men. Nuk mushën men, edhe tash për më duke tjetër kush duhet me e pa ato këtu. Po konkretisht për du para se me u përgjigjë ma shumë më pyqin tone. Qeveria Kosovës mundet me inda 1.2% buxhetit vetë, 20 milion euro në vjetë, se me adhon këshillit kombëtar të shqiptarve, këshillit nacional. Sot, 18 milion euro në vjetë jonë për shqiptarët në Luginë Preshevës. 17-18. 20 mundet me dhonë Kosova gjithdo vit me dashtë. Ju i keni ekziston hapsira politike e cila mundet me mundësu këta, në përmjet këshillit nacional, i cili është trup, i cili i lejon këtë formë të veprimit edhe ndimes. Dhe me shku të vendbanimet shqiptare në Luginë, këto të hyra. Ndoshta me forcim ekonomik të Shqipërisë, mas konsolidimit buxhetit, mundet edhe prej atje pak me u dhonë, po në përdojnë prej Kosovës mundet me u dhonë dy fishi cilin e merë, po duhet me e kërku dikush dhe duhet me kërku drejt. E tash ti vjenë për Preshevë dhe jo e pranoj, jo se pranoj këshillin asylli. Këto jënë lokale, jënë problemet vogla në krasim me gjendjen e popullit tonë këtu. E për këto, po thëmë, është mundësia me u kërku, letë kërkohët, anë qofë se Kosova thot jo, atëre botë e qartë kjo punë. Edhe letë flasin ata sa dojnë për Shqiptarën, për Preshevë, nëse nuk e ndimojnë konkretisht dihet. Edhe s'ka pas vullnet, edhe biblioteka nuk është diçka që ka i vynë Shqiptarëve Luginë Preshevës. Po vynë konkretisht me ndihmu të rritë me nejtë, edhe me u zhvillu, edhe me u plakën Luginë. Se për ndryshe, ndrohët geografia. E nuk bon me ardhërit të këndryshimi geografisë. Edhe e dyta, politikisht Lugina ka qenë shumë e lidhën me neve, prej nëdhetave, apo prej fillimit të shkatrimit Jugoslavisë, edhe në formu lidhjet politike cilat kanë egzistu tradicionali në atë ko. Ma në janë bajt edhe me Shqipni edhe në Macedoni. Po tash, nuk e keni këtë luks me qenë të lidhën me partit në Kosovë, partit në këtu. Nuk e kanë luksin me qenë ekspoziturat partive shqiptare të Kosovës. Ju duni me pas në vetësin e juj autonomi, pavarësin e juj politike, edhe me usilë si subjekt politik, jo si dikush i cili pret apo mnimon dikush në Prishtin. Qeveria e Kosovës nuk e nimon as Kosovën. Edhe procesi i Brukselit është tash, imaginari tash, edhe në qarqe vendimarëse ndërkomtare në përëndim shihet që procesi i Brukselit nuk është i mirë. Ato shka kemi thonë pri filimit. Ky proces... Jove që nuk na kemi hy të mos e ditë që ka dojmë, na këta kanë hy, se qeveria jonë, edhe jo vetëm që nuk është menu që ka me bo me Preshevë, po kam folë reciprocitet, e kemi ditë që së mundët në atë mënyrë me ndodhë reciprociteti, po ndryshe kishte me mujtë në ashta, po na kemi hy me e shbo shtyllat e shtetsis, të e shti Sërbin, ka dalë, ka dalë, në vendbanimet sërbe në Kosovë. Kjo është ajo tragedia jonë, unë e kom thonë edhe mui dhe këtu se jemi televizion shqiptar, na jemi të kalune për një katastrofë nacionale në Kosovë me zaptimin e shtetit për ekspoziturës krimit organizumë. Kjo do me thonë njerës që mërzitën për veti, nuk mërzitën për popull, nuk mërzitën për shtetë. E për ato në Prishtinë duhet, në Kosovë duhet me ndodhë ndryshimet, kam fillu kadal-kadalje, popull jonë ka fillu me uzgju, edhe rezultatet e tre nëntorit, zgjedhjeve lokale, ka qenë një fillim i zgjimit të populatës në Kosovë, edhe kjo zgjim ka me vazhdu deri në qeshorë ma mërmenja kur janë zgjedhjet parlamentare, dhe na duhet me bo këtë premjen edhe përfundimin e një epokës të keqeverisjeve në Kosovë, edhe të pashvillimit edhe të shkeljes njerëzve tonë. E kur të shkeljen shqiptartë në Kosovë, natyrisht që shkeljen edhe në Preshevë, se na mi të lidhë një. Edhe këtu duhet me ardhërit e kjo pjekuni mos me pritë mo pri njerëzve që nuk ju kanë dimu, që kanë mi ju ndimu. Po duni me kërku, po jo me kërku gjanat vogla, se ajo nuk është kërkes. Po konkret, unë me të vërtet, po këthejnë as dipse mu ka pikë kjo 20 milionëshi, po me ndoj që dy fishi i asaj, asaj që ka marin shqiptartë në vjetë këtu, mundet me qenë ndim shumë e madhe. Edhe mos me folë ma, do të ketë maternitet ajo, a do ndërtojt një salë e sporteve ajo, se mundet me ndërtu të gjitha. Do të korrigjoj pak se 20 milion për Luginë e Preshevës ndoshta do të jenë shumë pa saj, do të kemi shumë kuadra, po se jenë shumë pare, të tjerët mendojnë jenë shumë, për Preshevën jenë shumë.
kjo që do të isha dakord për këto, dhe do të bëje një, sa do godo një qetësim këtu në Luginë Preshevës, por shpresoj që sondet në ndëgjojnë edhe ata shapo shënë për në ullajqin këtu në Luginë. Por ato po thon mos më. Jo më bëru shekum lla ato fare. Ato do të ishin për me zhvillu vendin këtu. Iliri shkoi në atë formën se ne duhet pavarësohemi si politike Preshevës, disa njohmi, disa se njohmi, tani kemi një deklaratë shumë shkurt, do doja se jemi në fund për shkak agjendës tuaj që nuk keni kohë, çfarë mendoni tërheqja nga bisedimet? Nëse mundi diçka, nëse jo atëherë. Jo, mendoj që domethënë tërheqja e bisedimeve Nuk isha thonë që është të rejeqe më shumë ngrirje e bisedimeve, sepse procesi, mendoj që vazhdon, më shumë procesi sipër, por ajo që është më më rëndësi, është të ketë një koordinim, nuk për ato bisedime, edhe këtu po presë që ai koordinim mos të bëhet vetëm brenda faktorit politik shqiptar, më Preshevën, Bujanos dhe Medveç, po të ketë një bashkërëndim edhe me Tiranën zyrtare, edhe me Prishtinën zyrtare, në atë kuadër të asaj bisedës, se spaku të kërkojmë faktikisht edhe një ndihmës në aspektin qoftë edhe të ekspertizës politike, edhe qoftë të harmonizimit të intereseve të përbashkëta, pra mendoj që kjo çështja e bisedimeve me Beogradin mendon një çështje pak më serioze, edhe brenda për brenda, por edhe brenda faktorit politik shqiptar në rajon. Pra do të thonë edhe një herë dashur më thonë se po shpresoj që këtë konferencë, pavarësisht se ka statusin e konferencës, nuk e di, në Vlorë me 28 dhëndor është një nismë mbarë për të krijuar struktura, mekanizma që do të harmonizonin interesat kombëtare në kuadër nivelit rajonal. Dhe kjo mendoj që është një nismë serioze e qeverisë, edhe po shpresoj që qeveria, me që po shfrytëzoj rastin që kemi ministrin këtu, do të vazhdojmë me këtë, pavarësisht që kjo është dashur me theksuese, pak e lëshova në fillim, mos duhet të harrojë që është hera parë në histori, nëse nuk gaboj, pas 45-s. Që qeveria shqiptare në mënyrë të drejtë për drejtë po investon në një projekt në Luginë, qoftë edhe simbolik. Po e thash. Pra kjo është, unë mendoj, një arritje, është një fillim i mbarë, edhe mendoj që duhet vazhdohet faktikisht në tarmën edhe në çështje ndoshta edhe më serioze. Po, faleminderit zëri ministër. Jemi në fund të emisionit, do doja 5 orë të zgjatë kjo emision, por ka që keni kohën, për fund për qytetarët e Luginës Preshevës, pasi që jemi drejt për drejtë dhe shpresoj që ata sadopak kam kuptu se një ministër serioni i ri për e parë, konkret në Preshev, me një investim që keni bërë, do të presin sigur nga kjo qeveri gjithë shka që e ka të mundur. Nuk e dia, do presim do të gjithë shka, se i liri tu ka drejt duhet me, se cili duhet me pytë vetën unë që mundë me dhonë. Kështu që në fakt, ajo që diskutuam sot për ministrin që unë përfajsoj, ishin disa çështje konkrete ku ne kemi një ekspertizë, kemi edhe një reputacion të mirë. Çështje të trajtimit të aftësisë kufizuar, që është një që ne si shoqëri jemi shumë pa përgatitur. Kemi një frymë fataliste shpeshherë, qoftë kur konsiderohemi minorancë nga ana etnike, qoftë kur na konsiderohemi minorancë nga ana fizike, qoftë kur na konsiderohemi minorancë nga ana financiare. Kështu që njeriu është aq i vogël sa ndihet. Kjo do thotë nëse ndihesh i madh, mundesh me u bëj madh. Edhe ka pasur një se ata janë njerëz të ulëdhë me biseda pafund politik. Por ka qenë një histori ku një mi i tremon shumë, edhe i thotë të pyet në pyll, thotë po më shkon të rjeta me frikë se mos po më han, thotë si ja bë, thotë me u fuqizu. Edhe thot shkon e pyet bufin, thot se bufi është më i mençmi i pyllë, thot edhe ai tregon, thot si po fuqizohesh. Shkon këtu e pyet bufin e thot bufi si mundem me u bë, thot nga 1000 vogël me u bë me heq frikën. Mi u thot ai bufi, thot vetëm u bë Luan, thot se Luani nuk e han kush, thot në pyll. Shumë ide e mira, faleminderit shumë për recetën, tha. Tash ta më tregon se si bëhem Luan. A, tha, unë smerë me implementim projekteve, tha, unë merë me vetëm e strategjinë. Kështu që në njëherë përna duket, sikur jemi të folë për strategji, po në thellë pyetja është si bohesh i tillë. Edhe mënyra si bohesh i tillë është duke u bo konkret. Si i fuqizojmë ne i 120 fëmijë që janë të aftësisë kufizuar në Preshev, duke kontribu në mënyrë konkrete. Si me këta ekspert, me këto zjerime të shërbimeve, edhe me emancipim. Si po ju kontribuojmë në vajzave në Preshev, edhe e them këtë në një panel me 5 bura,
duke u tregu vetëm, nuk ja vëmë dot fajin Beogradit pse si kemi vajzat në për zyrat e qeverisës lokale ose në zyrat e organizatave tona ose në zyrat të mediave tona. Kjo që në këtë sens t'i japim Cezarit çka i takon Cezarit, po edhe vetë të kërkojmë pak llogari. Pra, nuk po na pengon kush me u emancipu aty ku ne kemi këtë hapësirë të pushtetit dhe të komunikimit edhe të kontrollit institucional. Kjo që në këtë sens edhe unë do të përpiqem që me këtë institucion të bëjmë më shumë për rinin që e mbulojmë ne, të bëjmë më shumë për shërbimet sociale që e mbulojmë ne, të bëjmë më shumë për të fuqizu vajzat shqiptare që prapë kemi vetë në dorë, të bëjmë më shumë për të fuqizu të rinjt. Unë besoj që edhe në këto kushte ku jemi sot, nëse të gjithë të rinjt do të votonin për një të ri, për një student në këshillët të komunës, sigurisht që e zgjidhin se i kanë aq vota. Kështu që i kthehem bisedës fillimit, me pak kreativitet edhe në këto rrethana ne mund të bëjmë diçka më shumë. Sot kisha një debat jo të lehtë me përfaqësuesit e si quhet trupit koordinues. Edhe ne nuk bim dakord me ta në shumë gjëra në mënyrën se si kanë trajtuar këtë situatë. Po për një gjë bim dakord. Është edhe në interesin e tyre mbarvajtja e punës për shef, sidomos tash që fillojnë edhe po negocion kapitujt me hapin e negociatave, herët o vonë duhet ta adresojnë seriozisht këtë çështje. Pra nuk mundet vetëm me kështu leukoplast, me shirita të vegjël. Kjo është një plagë që duhet shëruar plotësisht. Edhe në këtë sens, për ne nuk është lajmi keq avancimi i Serbisë në integrim. Përkundrazi, për ne është lajmi mirë. Dhe nuk duhet më pa me xhelozi. Ne thjesht në Tiranë, edhe në Prishtinë, edhe në Shkup, ne duhet me bëu detyrat tona që edhe ne të avancojmë më shpejt. Kështu që duhet me zbatu pak ato që thon latinët, carpe diem, me kap kohën. Dhe tash duhet me kap kohën. Jo me vajtu kohën që ka ik, po me kap këtë moment. Edhe me shfrytzu rrethanat në kuptimin më pragmatist fjalës. Janarin kur Serbia fillon negociatat, duhet me shfrytzu si rrethan. Antarësinë e Shqipërisë në NATO, duhet me shfrytzu si rrethan edhe si krah negocius. Me shpresë statusin kandidat Shqipërisë, duhet me shfrytzu si rrethan. Zhvillimet ekonomike duhet me shfrytzu si rrethan. Nëse për shembull nuk e di çfarë do bëja po të isha unë kryetar komunës, po për një investim të huaj që i punëson kaq njerëz, do e kisha shpall një tax free zone, do e kisha bërë zonë tregtisë lirë, taksave të lira, asnjë tax lokale për këtë punëson. Pra, duhet me u bë pak i guximshëm, sigurisht me qenë provokative, me provoku debat, nëse misionin dhe thelbin e ketë mirë. Se me provoku debate që i përgasin kalumës, kjo është nonsens. Po me provoku një debat, nëse kjo mund të ishte i zonë lirë ekonomike, me kërkusen e tilla që askush s'po ishe si kërcnim, po ishe si kreativitet, e për thënë, këtë ma jep statusin e zonës lirë, edhe ndoshta po shpërngulen prej Shkupit dhe po vinë po instalojnë këtu fabrika. Dhe unë besoj që e ardhme i përket kësaj fryme kreative. Ama insistoj të kjo, disa iniciativa emancipuese nuk na i pengon as kushtet për vetë se vetë, edhe mentalitetit tonë. Kështu që në këtë sens, i imponohesh tjerëve me respekt, kur i ke bërë ti detyrat e tua të shtëpisë, edhe ku je duke drejtuar me shembull dhe jo vetëm me fjalë. Edhe unë besoj që Bekzimi ka drejtë. Bëhet fjalë për një ngrirje të bisedimeve, ndoshta me u kthillu edhe me u qartësu, po pa komunikim nuk kemi çfarë me dal nga kjo situatë. Pra duhet me komunikuar se secilin llogore të vet, hajt po rrim këtu dhe s'pëndot kur gjë. Kështu që në këtë sens shpresoj të jetë një kohë me reflektu, me riorganizu edhe me u rikthy në negociat më të fuqishëm, më kreativ, edhe me më shumë emancipim. Po. Faleminderit shumë Zori Ilir, për fond diçka për qytetarët ose për këta politikant, megjithëse thotë pak më herët, por jo, në vetë për popullat. Po jo. A dhe qysh, na e kemi pak është lloj kulturës ton muanku ton kohën. Edhe kur s'ka nevojë muanku. Edhe mos të ngrihet jeta në luginë të prit me ndryshu të tërkush. Po letë fillon ndryshimi qatë sa takon shqiptarve në luginë, letë e bojnë vetat ndryshim, letë e shojnë realitetin në pasqyr për përgjëtësi cilat i kanë vetë, edhe të tjerat mandej munden me ardhë. Po mos tjetash, mos të ndodhaj blokimi total se edhe viktimizimi i madhë, se aj viktimizim ma ne mundet me dalin profecit vërtet,
edhe Churchilli e ka një fjalë cila mu më ka inspiru, thot e kom kalu jetën tu mërzit për senet cila s'ka ndodhë. Hajtës po mërzitemi për gjana cila senet cila s'po ndodhin, po për ato që muin, e ato që ka jo shtu ndodhë, jonë 2-3-4 shumë serioze, qysh me izgjidhe ato? Edhe kur të fokusoshen 3-4 probleme reale cila t'jon me të vërtet të mdoja, edhe zgjidhjen mund është me gjithë ma konkret, e këtu po më duket po marri njerës në thu pak në atë po bin pre politikave komunale, e nuk janë shqiptarët nuk e kanë qatë lukës që tash mu marë kush sa veti punësoj komun, kush sa si ka punësu, se problemet janë, ajo është lukës, i shala mërim që a ditë komun veç me qenë problemi vetëm i njerëzve këtu, po mos të bin në viktimizim ma shumë se sa që ka nevoj. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe njëherë që ishit sot në emisionin e Radio Televizion Itali. Faleminderit për kohën që gjetët mundësin që ishit në këtë emision edhe juve si ministri parë me një projekt konkret në Preshev, që Presheva tani më ka filluar të ndjenë ministrit se po mendojnë ndryshe. Atëherë të nderuar shikues, ne jemi në fund të emisionit për shkak të kohës që kanë në agjend tani më që do të shkojnë edhe në hapjen e festivalit pre-foto. Të nërruar shikus, këtu biseduam për temat të ndryshme, unë do të nuk du të asgjas për post të ambylli, sepse Erioni, apo ministri që na vjen për erpa nga Shqipëria në Preshev me letra në dorë, që do në thot edhe neve në tregoj se duhet të qesmi gjithë shka që kërkojmë me letra. Iliri në anën tjetër thot të harrojmë ato që na presin, që kina prit nga Kosova, fillojmë, kërkojmë dhe shka konkrete. 20 milion, ndoshtë shqiptarë dhe drejtojnë më mirë, natër e mirë.